Në konferencen për media të mbajtur sot, kalzo.com ka paracitur më ngësit e gjetura gjatë monitorimit të ditës e dy të testit të maturës të mbajtur me 28 qërshor dhe rekomandime se si të evitohen këto më ngësinë të ardhmen. Muhammed Hajrullahu, koordinator i monitorimit të testit të maturës nga kalzo.com, të se në ditën e mbajtjes të testit janë dërguar ekipe monitoruese në 36 qendra në 21 komuna të Kosovës, si dëmës në pikat ku në ditën e partë të testit ishte raportuar për më shumë paregullësi. Mangësit e vendentuara gjatë monitorimit janë disa, mirë po ndër kryesoret janë edhe mungesa e parsuetuar e administratorve, vonesat logistike, në disa komuna keme identifiku vonesat logistike, ato janë të prezentuara në raportin të cilin ju e kene para jush, Gjithashtu kemi pa po prezenc personave të pautorizuar në qendrat e testimit. Pastaj është identifikimi i maturantëve, ka në disa komuna nuk është bërë në mënyrë më të mirë të mundshme, është bërë pasi që uh, maturantët kanë hyrë brenda. Uh, gjithashtu administrimi nga ana e kompanive të sigurimit, kjo është një mangësi që ne e kemi vend evidentuar në raport, uh, sepse ka qenë pranë fizike e sigurimit. Si pas ti, qendrat e monitoruara nuk kanë dhëmë për shtypje të një ambjenti akademik për mbajtje të papenguar të mbajtje së testit komtar të maturës. Duke folur konkretisht për të gjeturat, Hajrullahu përmendi rasin e pëdujeves ku ishen evidentuar raset e shkeljeve më të rënda në këtë proces. Në ditën e testit, kalzo.com ishte njuftuar nga qytetarët se në shkollën na infrashtirin pëdujev, disa nëzënës kishin postuar në Facebook fotografi të testit të maturës. Informacioni i marë me njëherë që ndarë me zyrtarët e Ministrisë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë të cilët se bashku me zyrtarët e policisë kanë shkua në këtë shkollë dhe i kanë identifikua në të cilët i kanë kryer këto postime. Me njëherë pas marjes e informatës, mashti dhe policia i kishte identifikuar dy në të cilët kishin përdoru celularët për të shpëndar fletët e testit të fotografuara në Facebook dhe Viber. Raportimi kalzo.com kishtë e bërë që tentativa për ta kopjua në këtë form të ndërpritej në filimin e saj pa mundur që edhe nëzënsit e tjerë të arin qasje në këtë postim. Duke foljur për rekomandimet, Hajrullahu tha se nga përvoja monitorimit të qërshorit, kalzo.com kërkon nga masht që të inkurajon sa më shumë testet me shkrim si form e vlerësimit të dijes gjatë tër vitit shkolor, që administrimin e testit të kryen mësim dhënsit, që të shpërndahen me kohë të shkruar edhe në mënyrë të qartë për gjithësit dhe protokollit e administratorve të testimit, dhe që pjesmarja në test si administrator të jetë e lidhur kontraktualisht me të gjithë mësim dhënësit. Për të monitoruar dhe për të parë nëse institucionit relevante i kanë marë parasysh këto rekomandime, monitoruesit e kalzo.com dhe të jenë në teren edhe këtë të shtun me 6 shtator në ditën kur dhe të mbajt pjesa e dytë e testit të maturës për afatin e shtatorit.